Shefi i grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri ka thënë se Ramush Haradinaj do të jetë i nominuar për kryeministër nga rada të koalicionit të AK, Nisma Konservatori dhe 30. Tahiri në intervistë ka thënë se Haradinaj është bartës i këtij koalicioni e ka thënë se pritet të nominohet zyrtarisht, duke qenë se si bartës i këtij koalicioni Ramush Haradinaj normalisht do të jetë i nominuar, por i nështrohet një procedurë në parti. Në koalicionin është marrë formalisht nominimin, ka thënë Tahiri. Tahiri ka thënë se në zgjedhjet e nënshkurtit të AK-ja do të ketë rezultatin më të mirë ndonjëherë në zgjedhjet parlamentare. Ai ka thënë se në vitin 2025 do të jetë shumë i rëndësishëm për AK-n. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj e ka kritikuar kryeministrin Albi Kurti për veprimet e veri të vendit. Haradinaj e ka përmendur lirimin e Kurtit nga burgu i Serbisë. Sipas tij, kjo i është mundsuar atij nga presidenti i atërshëm serb Vojislav Koshtunica. Mos harroni një fakt. Vojislav Koshtunica është profesori kushtetues, se kështu ai duhet qenë edhe profesori dhe presidenti i Serbisë. Kanë shkruar faljen vetëm për një shqiptar, për zotin Albin Kurti. Koshtunica si profesori i kushtetueses bukur vështirë me besuar që i kanë shkruar lëndën për Kurtin, pa materjen nevojshme dhe unë nuk i shoh këto të ndërlidhura, dhe pastajt në vazhdimësi tha Haradinaj në konferencë për mediat. Të gjitha punët që Kurti i ka kryer në veri, thot ai, nuk ishin përmendur, dhe ishin kryer pa asnjë incident dhe pa asnjë përkeqësim të marrëdhënieve me aleatët tan kryesor. Të gjitha këto ky i bën me fshehtësi dhe deficitin patriotik, të fshehi rrugën e vet të dyshim dhe agjendën e tij të dyshim. Nuk do të kishte fitore më të madhe se sa Kosova të jetë antare e NATO-s dhe nuk kishte guxuar kush në veri për t'u lezdruar, ka shkruar më tira Ramush Haradinaj.